Edhe më pyetën gjoja për atë të Sarës, i thash ajo erdhi aty për provokim, Sot na- se kishte hallin me nxjerr Jo, ose ti jakën thua, keq që se ka pse mjel mirë shkonja lopën, merr? se ka bërë sallën, se Po. kanë hallin e nominimit nesër, po me ato të asaj, i thash shprehjen e Bielinskit, Trikun e... uli uli E ka torturuar veten. Edhe Qysh uli uli syt me zemër unë. A si për mys, si për mys. Edhe Ka bërë njeri pa. Që i thash, Ja, ajo më kujton shprehjen e Bielinskit, ça të ka bo kritika e pyetën Bielinskin. Unë Edhe dula di thjesht ti u i përgjigj kallzova, ai? lexoje këtu, shkruan Kritika tha loje, Bielinski më kanë bëne bo, këto. ça kanë bo mizat Po në flas Bruksel. për lopën. Fëmijët nuk ishte pse ja përmend që me qera fjala. Edhe ajo po më i përmeni, ku i ke ti fëmijët e tu. Masi i ja përmend ti. Ti e para. Po mirë, më fal, ça do me thonë mos më i përmend fëmijët. Ne kemi Po s'ke përmend nevojë për fëmijë, Jo, s'ka burra. nevojë. Ore, ça është ky cubllik? Unë nuk ja përmena fëmijët. I thash shko me fëmijët në kopsht. Kaq. Jo, jo. Po jo. Jo, jo, kaq, atë nivel ka. Nuk ka regjistër me bisedu me mua O jo. Moza, kërkush s'po Kaq. kena për Moza tash me të lënë aty pa bisedua. Kërkush s'po mujmë me bisedu me ty se na shumë Ti ke bisedu, ke la lesh me mu. po. Ah. Po, po. Edhe pastaj, fap. Edhe këtë thash, për mu Unë e di është pse ku mjerim, bo fap. mjerim e di, për, për suksesin. Mjerimi është një poezi. Për suksesin. Po, për ta për çmimin e ke bë gjithë. Faleminderit. Gjeni, ta kam i gjeni mjerimin. Cilin çmim me Mozë? Për çmimin, çmimin e fermës a? Fitoria pa feeling dhe humbja pa feeling nuk është është shumë ti. Të dyja. Nëse, Moza, edhe, mos- edhe ti mos- duhet përpiqesh ta po i gjesh fjalë çik valide, regjistrin, se ne jena tu përpjek shumë me ta gjetë regjistrin ty. E di, jam jeni tu Kurse ma ti s'po çu mundohesh në për fare, gjitha, zemër me në na për gjetë gjitha, regjistrin në për e në për gjitha Ha, sukses. shtresat. Të ka zë... Tashi ja u thash se çam pyetën, u përgjigja. Dakor, dakor. Tani Dakor, s'kam dakor. ç'a ju them Po tjetër. thonë opinionin njerëzit. Zot. Opinionin e ka për jashtë ajo, se unë ato nuk jam Dak- tonë për dakor, këtu. dakor. Tregoj të Unë po vërtetën që them Ne na ka njerëzit- njerëzit zonë, u mrena, se ne ti na s'po ka jetoj zonë, me ty njerëzit ka jashtë. zonë që duhet me jetu me 17 veta Nga u dhe ju hapti duhet gjetë muhabetin. regjistrit gjithëve. Qoftë se, Po qoftë se ti je duhet nga ato që ke regjistër. unë patjetër jo, jo, nuk po flas Nuk po për vetë. nuk fola për ty. Po flas për vetë. E, po kam folur me gjithë kam Po flas folur. në parim, në Hajde parim. më gjej një që s'kam folur, s'kam ne, me gjithë. Këtu mrena, kam më nëndu krejtve. Me gjitha shtresat, me gjitha kategoritë, Në me sene, gjitha me përmend dashurisht dhe me gjona, gjitha sfidat. ë, S'po du mi përsëri. Tash për s'ka s'kam shembull, ç'të ju bëj. ai pa të më Unë i dhënë thash, rast, pyetje o, më s'ke interesante do ishe mbasditja çdonin 4-5 burra rrotull meje, që se kuptoj. Këtë se kuptoj. Se cili po më tha qështu e, më tha qështu e, buni qështu e, buni qështu e, zgjidhi më në burrë vetë. sa O, në del, fal, para Kështu ja ka bu publikut, edhe para aty tjetë, krejtë. o, Nuk, nuk jam Unë te këtu. Agaj nuk shkoj pa më thirr. Dhe te Agaj kam shku pa më thirr dy herë. Një herë me kërku një çajnik se ka një diçka aty te uji dhe s'po zgjatem dhe një herë shku veç tjetër me rroba, kërku pincat dhe tel. Më vesh rroba. Unë nuk shkoj pa më thirr te Agaj. Bile, Jo, jo, se shoh njerëz që hynë edhe e Shkojnë përdorin ankohen. Gjëja e parë e thash, përdorin s'përbën e subjekt përdorin fare. sikur me qenë spital. Mi thonë, Jo, do jo, me vetë thash, agojnë, kush e ka s'përbën- marrë 10 s'përbën pjatën tash nuk subjekt, përgjigjet, muhabet. mos hin. Më fal. Jo, do më kallzu edhe për i ta agojnë, po atë S'kan, mund nuk s'kan ner, s'kan nerva. S'përgjigjen Allah. A s'kan nerva me nejt aty se janë orar Kryni vet pune ato. njerëzit. Kryni vet ato Kot që keni shku me probleme. shku me qa drazën. Kur ata thrasin do të thotë që ka kam diçka me të pyet që është interesante. Për ndryshe është kot që shkon. Po meri më i mund që donë. Është kot që shkon. Ama në qoftë se e ke si valvul, themi e, shfryrje, se s'ke këtu mrena me këta bësh, okej, edhe kjo mund të qëndrojë. Po. Unin shtatë herësh. Edhe këtë tjetrin e ha, po... Së Po, edhe është... këtë. Po. Me krip sipër. Unë qitra nuk e ha dot. Krip, jo, krip, s'ishte. Ja, Çdo as gjë, unë qitrën. çdo gjë e ha me shumë krip. Jo, as unë nuk e ha dot Qitrën do t'ja qitrën. heqim duke Qitrën. dhe atë cipën. I heq gjitha, vetëm rritu i heq, e zahan. Mbarone. Është një frut që vetëm i heq gjona, aty Edhe e mbaron. shijon të heqen, po edhe E ke mbaron. parë si mbaron ajo? Po po i hoqë gjitha të mbaron. Po ajo është e mirë lëng. Po, lëngun po, nëse e bashkon me gjëra të tjera, Për gjaku. Për kështu për shumë e thartë. A, Nuk është as e Për thartë. tret. E kupton? hidhur. Pa hidhur. Për tret djamin pra, është për ilaç, nuk o për qejf, për qejf ha çokoladë, po s'bo mirë. Çokoladë, tak i hodhi një shikim andej, ja kanë mbaruar ato. Kanë mbaruar që drek ato. Po pse s'bim vetëm ato? Jo, mua më pëlqen çokollata e zezë e këtyre. Jo, mua më pëlqen ato. S'ka gjë, ne ne zeza. Nuk merr ti zeza, domethënë ne ne të tjera. Po mi kthy ne ca nga këto, me na dhon ca nga ato. Si shkëmby. Shumë të mira janë gjitha, po Janë nga ato që po, le. në fillim e shajnë, e persekutojnë e shajnë, pastaj bëjnë çmos që t'i ngjajnë. Edhe në fund mbaron. Ë, dhe. Me një të panjohur që kurrë s'e kam parë, do të ngel me barrë. Kjo është Në bohemia. një stacion gjithashtu të panjohur. Kush? Edhe një qetë. Ore dashuria asnjëherë s'është. Po, po. Ke edhe Moza, një tjetër ti mos, një dola të blej një shkrimtar term. i famshëm në Zimbabwe. Termi, po. Termi, Po është ja proza tregova apo sot. poezi? Po, Një po. shkrimtar i famshëm në Zimbabwe. Mos, ja, ja tregova, po ja tregova sot këtij. Ja tregova termin këtij. Jo, s'ke nevojë ma tregu se e kam lexuar. Jo, më shumë ka u mu. Urime. Gosë që lexon ajo. E di. Moza. Po s'është poezi, Sa- është Se tregim. unë kam lexu një libër të një Sa ka shkrimtari të lexuar ajo Zimbabwe. gjëra tuaja, unë si kam lexuar. E ka emrin, Si me si? ndoshta më Ku ku ka? i Zimbabwes është. Mos është mos është Bretkoc ky? Jo, jo, që ashtu i kanë emrat atje. Ua, që më kujtua. Sot jemi 25. Prit, ja se ka du më ta bëj 12, pyetje. Se Me pesh, po, cilin po pi thujse. burrave që tu e knaq mas shumë ti. Po, po, janë bo, Me më thek. burrin me emrin Qell. Sa më nuk je e sinqert asnjëherë më kallëzu më thonë me ty më burri dheut, me Po ty. unë tashim si jam katandis, unë s'kam as kujtesë, as Po ti as kujton ide. momentet me mu i kujton. Tashi nuk mund t'i kujtoj unë ato kur ti i ke ke Se kom më përcaktuar. kërkon në ma. E ku ti e ke ato apo s'e ke? Jo mo. Po pse? Çka ka ndodhur? Jo, jo mo, domethënë. Se nuk kena ka pas mo. asnjëherë. Po pse? Po mos Provu, përputhje s'pro- karakteresh. Po, Vërtet? po. Tashi too late. Treni Jo, ka mo, ecë unë s'm ka para. du më kthy me It's ty. too i late to zemër, më apologize. Falë, Ju si unë si u Nuk e besoj ju kam. të dyve, se si dihet. Po, Shumë nuk e kam, unë nuk më ka du më kthy me ty, nuk kthena kurrë në jetë me ty Moza. Wow, Wow, po ngam. Ti ka zënë me konë e knaq mas shumë ti deri sot. wow, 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 wow. Gjithë po presim Moza, thuaj. Mas historisë me Kristianin nuk e di si keni vetbesim me pyet domethënë. S'e di. Dale tashi. Qa ka kalu Moza? Se- Jo, jo, se E pa ki- qenë. E ki e pa fole edhe ma ata të kalun. Kam qenë një herë, dëgjoj. Kam qenë një herë, ama Ma tashi si mirë që se zorike ka kjo. dëgjuar. Po zorike kjo. Ta dim edhe ne. Po thuj tashi- vini se u kall krejt, Filip fakt Edhe ka vini tash, ty do dëgjojmë edhe Isha si një herë se me tim shoq jemi martuar me shumë vështirësi. Edhe një dy herë na vodhi vjerra pasaporta të dyve, se ishim bashkë, mos bënim dot celebrim. Ilera, kuptove që është dashuri artistike? Ta fiki një. Edhe 3 sekonda, një, dy. ishim Don me ta thelloj këtë Jo, prit babai, një sekond sa të martohet Moza. Sa ta martohet thelloj Moza. Një sekond sa ta martoj Moza. Po edhe kush e di martohem, se ai që E kam fillojnë ka dash sekond, mu martu, dashuri. po unë s'e kam besuar asnjëherë. Po ai martu me to me letra jo. Jo, ai kishte shumë qejf, po unë- Domethënë ti je single, ready to mingle. Jo, unë s'jam single dhe kam një njeri që e kam peshë shumë të madhe, nuk mund ta lej atë, vetëm po morën me gjithë atë. Ë, Edhe ishim.